Për shkak të ja? Më kanë shkryt. Dhe kanë patë reagim shumë agresiv. Ti provokun është ta në herë, Jo, asje. Në herë? Asje. Pak. Si e vla, vla. O? Po, kalojnë energji maskullore komplet, kastile ma dje. Zip se me ndova për një moment. Jo, asje. Jam shumë tradicionale marrëdhënie me njerëzit në këto gjëra. O, meriton, e shof qa po bën? Qa po bën? Qa pas më bën? Ku di, o, sikur do me më kap keq? Jo, sikur do me më kap keq? Shpytje, ma shpytje, për qka me të kap keq? O, pse për me, pse e një paranoj? Paranoj? Po, kjo është paranoj. Paranoj është fele madhe. Po, se ti po im paranoj, për do më më kap keq, për duhet të kap keq? A gui kështu? Unë jam shumë qëtë të pika për gjezi nuk e të përbra. Në veç përdoj bashkë bësë gjenë të ty. Për gjigje, me cilën e bënë ti. Po, më jetë, vazhdo pytë. Për gjë, po ta bëjnë pytje, po ma bëjnë pytje. Po këto a ke marë frajerin a i shoqës? Po pëse s'pon pytje dhe ti mua, a ke marë shoqës në erë, të dashur e shoqën. Shumë e ti është dhe të kështë alonë për gjigje. Qa ko këto, diqka të keqe? Të shoqen të dashurës. Pa, këtë janë pyetjet e mija, zemë, tash më së më bëmë me të mësu. Pa, po, po, kështë e me qenë njej, tash, a dhëtë me të mësu? Pa, pra, kjo pyetja jote. Pa, pëse me të mësu? Të njejsh për pyetje. Atë, mund të ma bësh edhe ti mu. Po, kështë e mujt, po, mund është dhe kështë e mujt e njejtë, se kështë a morë provokin. Po, po, ta va përgjigjen me pyetjen ti me jo, si ahu marë. Asnë e. Po ti direkt, për merë si për du me në zonë kesh. Për të mirë më gjesë. Se për dhemë. Për të mirë më gjesë. Dhemë. Dishysh për ndjesh e tjilë. Farë. Ose për ndjesh e provokuar. Pse për ndjesh e provokuar në këtë pytje? Në thoi zha. Provoko sa dush për zëmërime. Jepi drejtim. Qef kam. 82. Po, a ishte loja pytjeve? Ku dalliqe? Edhe po atë për i thoja dje, kupton që këtë rësherin mund të kishë mbyllë vetëm e një fjalin nga ana jote që të kërkojnë djesë që i ka ashtu dhe të larsi. Dhe kështë vazhdua para. Po nisëm atë loja në pytjeve? Nuk ju përzjeva, se e pashë që kishtë dëshirë ta gjendë të vetë. Me sa pashë kishtë filluar vetë, po me ndonë të bërë Albin. Erdi të grimi edhe më sa mbas lojës që do të them diçka, më tha, okej, më takoj këtu jashtë. Edhe më tha, kam një emër tha për personin, se kush mund ma ketë bëhë pytja. Okej, tha shumë thuaj, më ndethe që është Albin. Po e di më dhe vëndja, dhe gjithë më dhe në ardhe. Okej, thash pyeta. E kishte pyet dhe ishte betu që një, nuk një nuk jam unë. Ndërko, i kishte thërë rikja me ironi që... E kam bërë unë. E më bërë që një ka, unë të kam bërë, që të më bërë shti. Ase ishte thë njëtë betëm se kam bërë unë. Dhe e kjo i kishte lënë.